Beteja ligjore zgjati 4 vjet, por në fund një e mbijetuar kundër dhunës seksuale gjatë luftës fitoi karshi shtetit. Gjykata vendosi që kësaj zonje i takon edhe pensioni i pleqërisë e edhe ai i statutit të viktimës. Më 15 prill, ajo mori të dy pensionet. Prej datës 15, e mbijetuara e parë i ka marrë dy pensione, pra pensionin si viktimë e dhunës seksuale, si dhe pensionin e moshës. Kjo u arrit veç pasi Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të Mbijetuarve të Torturës bëri padi ndaj Departamentit të Pensioneve qysh në vitin 2021, pasi me të arritur në moshën 65 vjeçare, viktimat janë detyruar të zgjedhin se cilën pagë dëshirojnë ta përfitojnë, pasi ligji i kufizonte. Kemi bërë padi në 2021 dhe është dashur që të presim derisa në gjykatë i vjen rendi për të shqyrtuar dhe për të vendosur për ato raste. Gjykata themelore në Prishtinë ka marrë vendim për secilin, pra veç e veç, sepse janë trajtu veçmas, të ju njihet e drejta në pension të dyfish. Por përkundër kësaj, ky vendim është individual dhe jo i përgjithshëm për të gjitha viktimat. Fatkeqësisht, në praktikën që është duke u zbatu, do të secili rast me bë një padi në gjykatë, me prit derisa të vendos gjykata dhe me vendim gjykatës me kërkue me ekzekutu atë vendim. Pra, janë individualisht, domethënë, duke përfitu këto drejta, mirë po ne dhe jemi duke bërë përpjekje. Gjatë vitit kaluar kemi avoku te Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve që ta ndryshojnë atë dispozitë ligjore. Fatmire Haliti bëri me dije se në pritje për të njëjtin vendim janë edhe mbi 10 viktima të tjera. Procedurë dhe ajo çka ne po insistojmë.